Pra në qoftë se s'ka ra, nëse thu s'më ka ra, pse e pajtu ti? Më çfarë Tash jo vlla kanë hy burra në mes sot i Aron, se janë të hy muhabet thellë. Kanë hy burra shia burra për burra me mustaqe, kanë hy muhabetin. Pse mi cek ato gjëra të kaluar. Oj pire, veç më gjë pak, a mbledhen burrat për puthje apo për rrahje? Amar Aron si ai si është kop stresi shumë. Stresi është kop si ka përfim o plak. No ne motër shumë kam sterra, mu kap zoti po trata zemër. Gjithë mjet, a prift zoti mor. Su ka kop stresi no ne motër dhe gangstera shumë ishin kon no ne motër ishin prej gjujt. Mos ja shinon, tash e di ti e di unë e di shumë vet. Pas është një një cek, a kupton se del ai mërzitet e del e shon, mrapa kuj ditë e kap nervi del e shon, pa kanë hyrë burra në mes, e kanë mbyll muhabetin, po pse mi cek këto gjona. Nuk po mi cek. Sinal do të mu me fol për diçka që është publike. Ose në hakon tënd ta thonë, pra shok, se ti nuk mundesh me pas babën varrën të më bën gangster mu në TikTok. A i të kuptu shokun tënd. Mu më kanë vra babën e dalët bëj gangster në TikTok, ti më thu mu shmë shko me gjakun e babës, sa normale kjo gjë. Mos folim realitetin tani, folim edhe je me thënë ton TikToku, se ton TikToku ti rru lesht ai edhe unë të jetë ton. Ton TikToku. O mi më hy fell o Aron, mi hy fell e fell. I bjen në mund të keq shqiptar për hyna për burgj që është me hy me mor haka sene. Po shokët të familjes pra udeshtit marrë shak nuk pa kush. Me kon burg më bish, jo me kon jashtë. Pas. Jo, më dekt ajo familje, po bën hak nuk pa kush. O Aron, me kon sa gjona shoku nesim kap edhe ti mushën ndaj fal ashtu. Pse mi kish shajt rob, pse ma kish shajt familje? O fire, o fire. Edhe unë të them fal o vlla, kupton të kërkoj falje. O fire. Po çfarë fol, po çfarë fol? Unë nuk e di çka ka ndodhur më vonë shoku, unë tash sa do ime i fol thellë. Fire. Fire. Rob të motot me më kap, plak, shoku me bën. A kish shajt familje? A kish shajt familje, me më thon po. Hajde ashtu për çfarë fol, për çfarë fol shoku, pse a të kam shajt familjen e shoku? Kam bërë. Burri sa burrë e kupton fajin, kërkon falje, mos e shinone. O fire, të lutem. Mbylli sytë pak edhe imagjinim se ku janë të pi kafe jo në TikTok. Ha? Mbylli sytë, imagjinim se ku jena të pi kafe unë e ti tu. E kanë rra njonin në sektor, e kanë degeneru shok, e të më bo gangsterin mu. A mund e në shifti, a mund e shef me sy ma. Foli me realitetin. Janë ca gjona, kupton, normal, dakord me pjesë. Mos përmend burra malësie, sepse burrat e malësisë kusho, kanë el me ka 6 muaj në karrik, po afjet në krevat deri se kanë marrë hakun e vet. O vlla, edhe mu më kanë rënë sektor, edhe mu më kanë rënë sektor 10 veta, më vdekshin rëmë, se ty në firë ja kam put tjetrit në ekspres, kur janë do, ja kam rast tjetrit në ekspres, pop njonit për që të vetë. Unë kam doli fitum, unë kam doli fitum, se mu më kanë rënë 10 vetë, njonit i kam rast, ma koriq. Pasane edhe mund të binë edhe 10 vetë, ose mi zot, ja kupton mi kthy durës njonit, po më kanë rënë 10 vetë, o bish. Jo ti zotni, të binë më shok, unë s'm kanë rënë ala, po nesër më binë, po nuk dal ma, bla bla bla, po, si të vetën tre fish. Ora, muhabeti është, për menimin tem, ali që du me dalun, ka bo që ka bo stresi puna tit, Josin e ka më afër se stresin, miro fell fell, stresin e një para Josit, po Josin e ka më afër, pse do thush? Dajnë e tit e kam pas në burg, në burrek, në gjithë dhomat, ka pas tek për ditë bashkë me stërvitje bashkë. Unë Jozin... Kushërit e Jozit i kam shtu për ditë i takoj. Ai të kuptu. Je shumë inteligent, po si kush kupton. Jo, nuk ban, ali çka du me thanë unë. Unë aty ku du me dal, fal se po ta shtu dhe nuk foli mo. Unë du me dal, sepse mi cek gjon të vlla se nasha e mërzitet stresi, fol në i gjë për Jozin, atë i kanë mbyll me burra këto muhabete. Pse mi cek gjonat? A tash a mundem me fol? Ja, por Jozin e kam shumë dashamir, po nuk mundem me përmend se nuk ka fol kurrë në rrjetet sociale. E ka majt gojën mbyllun, ka vepru. Ky Dele thot i bëj i kthej ton TikTokut, TikTokut ja rrun. Ti s'ke marr hakun tand them unë ty, se ti thu po të bëj ton TikTokun them ty, ti s'ke marr hakun tand. Ç'a do më ba mu më ordiner? Këtë ta mbylli gojën unë ty, deri të kryesh hakun mos fol. E kupton se kupton, folim realitetin, boll tani. Fire, më ke rrati mu, unë i them tjetër TikTok, unë bëj i kthej ton TikTokut ton Shqipërisë, thotë çka e ka, shka merr hakun tand më na harroj trapin. Po reale, po çka ke vëlla? Shok, Jo, burra malësie, burra të malësisë janë ata që kanë në kaj gjithë, po, në karrik, ishtu desi kanë marrë gjakun, jo, janë tanë mu, nuk më ka rratë, për që më lidhe burrat për puthje, e garani, ton TikTok. Unë nuk di sho, unë për vete vem siklet me shte gjona, pse? Unë stresit ja kam bo 2-3 herë për bëjë që kam shojt, e ma kalon se kam qenë në burg, e ka di se unë zitohem, si që po në herë mërzitem. Ma kalon, unë gjej respekt për stresit, unë e di se stresi ka shumë të qia, a u kupton e bën ai gjë se dhe ai për shembull edhe është për të mërzit me ta, po nënë e motër mund ka majt gjithmonë afër. Edhe nuk ja hedhi poshtë, unë jam pak mirë njohës. Edhe po ta them, Unë, Jozi, mi hy felle felle kam ma afër, edhe kam fol me ta, edhe foli prap, kush e ti rrish do dajnë ti kam pas në burg, po nuk ju me bë, jo po Jozi është ma karmal, ky është ma kar vogël, unë nënë moti kam të dy njësoj. Flasin veprat, nuk kanë. As për asnjërin s'foli keq, as për Jozin, as për atë. Kur kam fol për me Jozin privat, s'ka fol asnjë fjalë keqe për stresin, ka thonë është alamet djali. Edhe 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 stresi, ku kam fol për Jozin, s'ka fol asnjë fjalë keqe, e kanë mbyll si burrat muhabetin, kanë hy burra në mes. Po, o, ti as je prej puke, çfarë mbyllje muhabetesh me të rrosh plaka me mbyll muhabetin ore. Çfarë mbyllje muhabetesh? Çka kanë rreu shumë mos i ata muhabet. Ja, po mbyllje muhabetesh, të të rranë shpulla, më rrati mund shpulla, e mbyllje muhabetesh. S'kam po video do të mund të ta rrem shë plaka, ju thune kanë rreu, s'kam po kun video ro. Se të për çfarë u mbledhën burrat për punë, edhe ma po video në bish, edhe ma po video në ditë sa gjona se në në motë kanë qenë një pesë çuna me kallasha o plak. E ka kru vetë se ka me të thonë TikToku, TikToku t'i rru lesh. Po të prejnë edhe kopë, kështu ka qenë një 5 vjet me kallash ato, ata e prit stresin, ku e kanë, ku e kanë kap stresin, ku e kanë, e kanë zonë prit. A kupton, folim edhe këtë pjesën tjetër, mos rrim të bëhet këtë tash, a kupton, një ka qenë një 4-5 vjet me kallasha, a kupton si na për filma. Kusha ti mroje e jem dakord me ty, ama kur është e drejtë, është e drejtë shok se une nuk them ja ja bëj e ja kthej ton tiktokut se më del ai tjetër thotë ça ke me mu, thoj 90% vëlla pështoj unë, them unë se ka me mu i them shokëve se e ka me 90%, kurse kur thu ton tiktokut shok më thonë shok Rri truni se të rrojnë prap e prap. Se di o vlla, rob të motra, unë për vetën tem, unë se di se ti që nga prek o shoku, se ty, se ai, ai s'ka për ne më rënë asnjën, ai ka thonë që një servilat e, a kupton e Samit që i shkoni nga mrapa, i bani o rob të motra, mu më ka thonë lek, i pjedhu me qenë servil. Po se po s'kam se mu prek, ose emri s'ma ka prek, s'ma ka për ne. 23.000 ka morë Samit, unë. Jo, pra të kash, nëse do me bajt e bo, unë s'du me bajt, a. Nuk di gjë tash jo në bishë, i kam marrë 2-3 herë qafë stres, nga ma kalon por, ose se më legen mira më më qafë, rëp, se A kupton, i ka dhe mundësi, mos këtë se s'ka mundësi, se nuk është njeri pa njeri, rëp, ta? Se unë flas në privat me ta, rëp, të motat, i ka ca karterra nga mrapa. Po tash si çka ka qenë beloja i herë atë nuk do të thoje se është bërë i kajë. Musho na hapin tani na hapin. Hmm? Na hapin, na kupton. Do të me dalë. Do të me dalë, a? Për zotin, ka lënë një kafe. Sa të ka me telefon çdo ditë. Po të shef zoti ta pasë të rrës. Familjen e kam dy.